Te konsoveso, kan man gjyrte kuqe. Kryushit e Dardanit, janis me mërnuse. Po i prin për pora, shqipja e kastriotit. Ljull po shuret qenin, në për flak baroti. Oj, Kosova e kuqe, ty ta sjellim dritën. Gryka jone skuqur, gjalla zem galicen. Doka jone diegur, po lahet me gjak. O, ty ta falim jetën, po na duket pake. Po lindo, omza e adema. Amaneti tyne, ta fitojmë dirin. O, me pushë përmë Kosovën, e nërojmë Shqipëninë. Amaneti tyne, ta fitojmë dirin. Oh!